Përshëndetje Ola, sikur se ju e pat, ish ministri i financave zoti Shkëlqim Cani la ambientet e prokurorisë së posaçme ku ishte thirrur ditën e sotme nga ana e këtij institucioni për të dhënë shpjegime në cilësinë e personit që ka dijeni në lidhje me koncesionin e sterilizimit për të cilin pra për këtë koncesion korruptiv që kanë përfunduar prapa hekurave ditët e fundit, pra gjatë 24 orëve të fundit, biznesmeni Ilir Rapa, i cili kompanitë të cilit kanë fituar, pra një bashkim kompanish ka fituar këtë koncesion me vlerën 100 milion euro, po ashtu është dërguar prapa hekurave ish zëvendës ministri i shëndetësisë zoti Klodian Rrie. Pa i për biznesmenin Rapa i rëndoi ndyshimet për veprën penale të mashtrimit, ndërkohë që për Klodian Rriepaj rëndoi ndyshimet për falsifikim të dokumentave dhe shpërdorim detyre. Ndërkohë të njëjtat akuza rëndojnë edhe mbi supet e gjashtë zyrtarëve dhe i rezultarit të tjerë të Ministrisë së Shëndetësisë, për të cilët për dy prej tyre është vendosur masa e sigurisë arrest në shtëpi, ndërkohë që për katër të tjerë masa e detyrimit për paraqitje. Duhet theksuar se në rastin konkret në fakt nuk ka një detyrim të gjykatës së posaçme për prokurorinë për të nisur hetime ndaj ish-ministrit të Shëndetësisë zoti Ilir Beqa dhe ish-ministrit të Financave zoti Shkëlqim Cani, por në muajin qershor, pra 23 qershor 2023, kur gjykata e posaçme ka shqyrtuar kërkesën e prokurorisë për caktimin e masave të sigurisë për 8 zyrtarë dhe ish zyrtarë, përfshirë edhe biznesmenin Rrapaj për caktimin e masave të sigurisë, gjykata e posaçme e ka orientuar këtë të fundit që të vijoj hetimet për zyrtarët e tjerë, përfshirë ish ministrin e shëndetësisë zoti Ilir Beqa dhe ish ministrin e financave, duke konstatuar se sipas gjykatës mund të ketë elemente veprës penale për cilat duhen kryer veprime të mëtejshme. Ky vendim i gjyqtarit Arion Bani nuk është detyrues për prokurorinë e posaçme, por nga ana tjetër ky e fundit është e detyruar të përmbush në një farë mënyre ose do duhet të marrë dëshmitë e të gjithë këtyre zyrtarëve dhe deri më tani duhet kemi parasysh që ditët e fundit është pyetur ish-ministja e financave Anila Dena, e cila ka patur një pozicion tjetër në kohën që është firmosur koncesioni 8 vite më parë dhe më pas janë bërë pagesat. Ky koncesion është me afat 10 vjeçar dhe me vlerë 100 milion euro. Duhet theksuar nga ana tjetër se në kuadër të përmbushjes këtyre udhëzimeve të gjykatës është thirrur edhe zoti Cani, e po ashtu mund të thirren edhe zyrtar apo ish-zyrtarë të tjerë për të cilët ngrihen dyshime se mund të jenë të përfshirë në këtë çështje. Vendimi i gjyqtarit të hetimeve paraprake është i ndryshëm nga i gjyqtarit që shqyrton çështjen në themel, sepse gjyqtari që shqyrton çështjen në themel apo çështjen paraprake mund ta detyrojë prokurorin të marrë një zyrtar të pandehur apo ta marrë nën hetim. Në rastin konkret, sigurisht që hetimi për koncesionin e sterilizimit nuk mund të konsiderohet i përfunduar. Prokuroria e posaçme krahas arrestimit të zotit Rrapaj dhe zotit Rrepaj dhe marrjes masave të sigurisë për gjashtë zyrtarët apo ish-zyrtarët e tjerë është duke vijuar hetimet sigurisht për pjesën e ish-zyrtarëve të tjerë, por deri më tani asnjëri prej tyre nuk ka cilësinë e personit në hetim, por është duke u hetuar roli i tyre. Sigurisht parë në një kënd vështrim, duke qenë se bëhet fjalë për një nga koncesionet ku kohë më parë News 24 zbuloi se u ishte kërkuar në fakt edhe spitaleve të mos kryen operacioneve për shkak se ishte tekaluar buxheti dhe kishte një problematik duke shkaktuar shqetësime serioze në shëndetin e qytetarëve. Patjetër që ky hetim mund të konsiderohet i plotë deri në momentin që preket njerëzit më të rëndësishëm të Ministrisë së Shëndetësisë, përfshirë dhe zotin Beqaj, përsa kohë që sipas pak ka element që mund të çojnë atë në përgjegjësi penale. Megjithatë, situata për momentin është e tillë, pritet që personat e arrestuar, ato që janë arrest shtëpie dhe të tjerë në detyrim paraqitet, të paraqiten përpara gjykatës për të njohur me këto masa sigurie dhe më pas do duhet të shohim ecurinë e këtij hetimi që vijon prej 3 vitesh pas kallëzimit të bërë nga nisma thurje në vitin 2020. Pola, faleminderit, të pres në studio për t'i dhënë publikut edhe më shumë detaje ndërkohë. Faleminderit për momentin. Faleminderit juve.